Udhëheqësit e Serbisë dhe Kosovës do të bëjnë kompromise të vështira për të normalizuar marrëdhëniet ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, që do të sjellin siguri e prosperitet për gjithë qytetarët e Ballkanit Perëndimor, paralajmëron sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Deklarata u bë në një letër drejtuar Serbisë me rastin e 15 shkurtit, ditës së shtetësisë. Jam i bindur se normalizimi marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës do të sjellë siguri dhe prosperitet për Serbinë dhe të gjithë qytetarët e Ballkanit Perëndimor. Sigurisht, liderët serb dhe kosovar do të bëjnë kompromise të vështira për të arritur këto qëllime, por shpërblimet për popullin serb dhe të gjithë rajonin do të jenë të mëdha. Në letër Blinken thot se SBA vlerëson partneritetin strategjik që ka me Serbinë për të çuar përpara, një të ardhme të qëndrueshme të sigurt për mbar Ballkanin Perëndimor. Sekretari Blinken, ndër të tjera, tha se SBA janë një mbështetës i fortë i ambicieve të Serbisë për anëtarësim në Bashkimin Evropian, si dhe përshëndetje angazhimin e Serbisë me zyrtarët e SBA-s, BE-s, Francës, Gjermanisë dhe Italisë gjatë një vizite të fundit në Beograd. Blinken gjithashtu i bëri thirrje Beogradit të mbështesë Ukrainën kundër luftës së paprovokuar të Rusisë. Serbia është shteti i vetëm në Europë që nuk e vendosi sanksione Moskës pas pushtimit të Ukrainës më 24 shkurt të vitit të kaluar.